E meriton ky president të shkarkohet apo jo? Nuk është aq e rëndësishme për presidentin vetë, themon. Presidentit, si që tha dhe ei, nuk i kanë mbetur shumë punë për të bërë. E rëndësishme është që vendimi gjykatës kushtetuese në këtë rast ka forcën e ligjit për rastet të tjera. Do më është precedenca që i jep ky rast për të sqaruar se çdo më thënë shkelje të rënda të kushtetutës. Se kjo pa diskutohet praktikisht. Që duhet të këbëj shkelje të rënda. Kush janë shkelje të rënda? Në qofë se këto që ka bërë i liri, me këto deklarata që shpesh, si që tha dhe këtu, ore, për kaj do të shkarkohet, në qofë se këto quhen të rënda dhe për mua quhen të rënda, se nuk i takojnë gojës një presidenti, kjo do jetë precedenti që të gjithë të tjerët të mos e përsërisin një gjithë tjilë. Pra, vlera e largimit të Ilirit nuk ka të bëjë se ai dëmton ose nuk dëmton akoma, se 4-5 muaj s'kanë më vendime të rëndësishme përpara për të marrë. Por të shërbejë si president, që ore, ata që janë shefa në këtë vend, duhet të jenë kujdesshëm edhe për gojën. Kjo është vlera... Edhe për deklaratat që bëjnë lidhur me leatët strategjike, më thënë tash. Kjo është vlera e vërtet e kësaj që presun. Dhe pres që të shkarkohet, nuk them e meriton se meriton, nuk e di. Nuk jam i zanatit, por ama duhet, si duhet shqiptar, një... si popull, them, nuk e dua të kem në të ardhme një president të ngjashëm. Që gjykata kushtetuese duhet të thotë, po, shkeljet kanë qenë të rënda, të shkarkohet dhe të shërbejë si president, se kush janë të rëndat, si janë të rëndat. Për, për, për nuk janë të shkruar në kushtetut, kaqë.